Mirë se u kthyet dhe mirë se erdhët përsëri në 360 gradë 2018. Kujdes, kemi hyrë në një vit të ri, një vit plot panjora, shpresoj që të jetë panjora të gëzueshme. Të jetë panjora nga ato të cilat sjellin dhurata pozitive për të gjithë. Jemi një televizion pozitiv, jemi një emision pozitiv dhe duam gjithçka më të mirën për të gjithë ju. Mirë se erdhët pra në këtë vit të ri në 360 gradë. Dhe pikërisht, edhe emisioni 360 gradë ka një dhuratë për ju. Ka një dhuratë, ju betohem, si në prallat më të bukura dhe më të paimagjinueshme që ju më të shikoni. Ju kemi bërë dhuratë sot një princ i vërtet, gjak i kulluar disa qindra vjeçar, një trashëgimtar i Habsburgëve dhe i kombinacioneve të familjeve më të mëdha, mbretërore të Europës. Dhe ne Europë jemi, nuk na habit ky fakt. Madje po të hymë në konkurrencë, po të nxjerrim dhe ne princat apo mbretërit tanë i lirë dhe pellazg, mund të hymë në konkurrencë edhe me Parisin dhe me Vienën. Por ne nuk i kemi gjallë dhe nuk i kemi ndjekur pemët e jetës të brezave. I kemi ndërprerje pas shumë pushtime, kanë ardhur turq, kanë ardhur barbar, kanë ardhur bizantin, kanë ardhur gjithë bota ka kaluar këtu, por shqiptarët nuk u shkronjosën dhe mbetën. Megjithatë pa humbur kohë, emisionit si e shikoni në titrat poshtë, në kuadratin që keni në shtëpitë tuaja sot, ndoshta edhe të bingarkuar, ndoshta edhe pak me djegje stomaku, dikush ka ngrënë shumë, dikush ka pirë shumë, mirë ka bërë. Një herë do jetojmë, fundit. Utopia ekonomike, Nje Princ nxjerr shpatën. Ky është emisioni. Ju thash, dhurata për 2018, Nje Princ. Dhe Princi është këtu. Jarl Ale de Basseville. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Yeah. Thank you. Thank you so much. You know to welcome me. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit që më keni mirëpritur sot. Është një kënaqësi e madhe t'ju kem në studio i dashur Ale. Mund të flas Ale apo du t'i them lartësia juaj? Your Highness. Depends, you know, what you want. Varet si të doni ju. Shqiptarët ndoshta do t'i duan më shumë t'ju thras Ale se sa Highness. Because we are like, you know each other, you can call me Ale, you know. Me që se ne i njohim njëri tjetrin, mund të më thrasësh Ale. In fact, you know, like my real, like first name is Holeson. Në fakt, emri im i vërtet, i parë është Holesond. So for everybody is really complicated. Kështu që për të gjithë është shumë e komplikuar. Cut it at Ale, you know, it was more easy for everybody. Kështu që unë e kam kthyer në Ale, që është shumë e thjeshtë për të gjithë. Mos do t'ju thras de Basseville? Maybe And your Jarl, it's mean prince. Dhe Jarl do të thot prince. And it's the oldest title from the 6th century, 5th century. Është titulli më i vjetër që nga shekulli i 8. So it's true, like a lot of people call me Jarl. Pra është e vërtet që shumë njerëz më thrasin Jarl. I think it's a way of maybe respect, but also, you know, a way of being, you know, made, you know, from the family and long time, you know, sin, you know. Mendoj se nga njëra anë është respekt, por nga ana tjetër është një titull i vendosur nga familja. Now, you know, my family name is so long. Dhe emri i familjes time nuk kemi këtu për këtë. Nuk kemi këtu. We are not here about this. But Basseville, For Basseville, it come from the Noront. Vjen nga gjua Noronte, was our first language. Që është gjua jone parë. Scandinavian language. Gjua skandinave. And Bassen is mean chief, leader. Dhe Bassen do të thot leader. And Ville is mean wanted. Dhe Ville do të thot që do. Okej, shpjegimi ishte shumë i qartë. Përpara se sa të prezantoj të ftuarin tjetër misterios, dhe ai tjetër surprizë për 2018, do të shpjegoj shqiptarëve, si thua, t'ja përkthej përkthimin. Jo se përkthyesja nuk ishte saktë, por për të dhënë një koncept. Praktikisht bëhet fjalë për vikingët. Pra vikingët kanë zbritur në Europën, në gjithë Europën, vikingët kanë zbritur deri në Rom, vikingët kanë kaluar edhe në Shqipëri, dhe kanë qenë një popull shumë i madh luftëtarësh, mesjetar. Pra do më thënë në shekullin 7-8 kanë arritur kulmin e tyre dhe kanë zbritur me ato anije të tyre të shpejta, zbritën nga Skandinavia, zbritën nga vendet e ftohta dhe ju duke ngrohtë -5, -3, sepse janë mësuar të jetojnë me -20, të lahen në det me -10 dhe, si thuash, pushtuan
në lloj kuptimi tërë Europën dhe krijuan një përzierje të re gjaku me autoktonët europian që ishin deri atëre dhe që ishin pasardhësit e perandorisë romake, e cila u coptua nën peshën e kohës, nën peshën e qindra viteve perandori. Pra po flasim për mbretër, për perandor, perl. Tani, miku im i ftuar sot është Përparim Spahiu. Mirëmbrëma, Përparim. Mirëmbrëma, Zhi. Faleminderit që erdhët në studio. Faleminderit juve dhe ju falenderoj për këtë emision të veçantë në këtë fillim viti, duke uruar gjithë shqiptarëve një vit mbar edhe me lajme sa më të mira, ngjarje sa më të mira për ta. Shumë faleminderit. Domethënë ndoshta të shkëputa nga ndonjë tavolinë familjare etj etj, por se thua shqiptarët kanë nevojë në çdo kohë për dekriptim, për gjëra të reja, për gjëra, si thua, të cilat shpjegojnë gjërat e thëna keq ose të thëna në mënyrë të gënjeshtër. Ftesa për ju ka 3 arsye. Unë e mendova një, të paktën, po. Okej, arsye e parë, me që po flasim për viking dhe po flasim për mbretër, ju keni mbi Spahiu. Spahit kanë qenë, të paktën sipas po të shikosh enciklopedinë britanike dhe atë franceze, Spahit janë kalorës. Pra, Spahit kanë qenë në perandorinë jo thjesht osmane, por që në atë perse, kanë qenë kalorës. Pra, se thua shpendova të bashkoj 2 kalorës dhe i tavolinë të rumbullakët. Dhe me që unë e kam emrin Artur, mu duket sikur është tavolinë e mbretit Artur me 2 princa në këtë tavolinë. Me që jemi në vit e ri, nda lejohet kjo. Kjo në fakt më vë në presion edhe nuk e dija jam ai personi. Kjo është qëllimim, t'ju vë në presion. Personi adapt që unë përfaqësoj kalorësit Spahi. Po flas duke pas parasysh këtë historinë shqiptare të hershme me mbretër, me diktatura, me demokraci. Të rrim ke mbretit sa të paktën më të këndshëm se sa diktatorët, më dëgjoj mua. Po, dhe ai që kemi pas normalisht nga veri lindja vinte nga mati, kështu që. Po flas për mbretët edhe më të vjetër sa ai. Nuk po flas vetëm për zogun ose për. Okej. Pra, kjo është arsye e parë. Arsye e dytë, sepse ju jeni ekonomist dhe jeni, se thua, keni eksperiencë si banker. Dhe arsye e tretë, sepse jeni, pa diskutim, deputet i Parlamentit të Shqipërisë dhe, se thua, ne do të bashkë me Princin Ale, se mora lejen, në fakt, Princi u tregua më tolerant se Rama, se kur kisha Rama në studio thoshte më fol me ju, jo me ti. Princi më thot, flasim me ti, se kur ju flet në emër, do thot që ke fol me ti. Nese, prandem, tani më ka ardhur momenti që na pëlqej monarkia më shumë se kjo lloj republike që shpeshherë kalon në nivele të trishtueshme. Ose ka ardhur momenti që gjejmë një skemë funksionale që ky vend të jetë vërtet më mirë. Pa diskutim. Atëherë, tani kjo ishte, si thua, uvertura e prallës, por ne nuk kemi në prallë, jemi në realitet. Dhe emisioni është real. Nëse ka mundësi kamera, duhet më inkuadroj këtë flet. Okej. Kaq mjafton. Pra, në thelbin dhe në bazën e kësaj skeme është Banka e Zhvillimit. Banka e Zhvillimit të Shqipërisë, që është akti parë themeltar që duhet bëj një vend si Shqipëria, sipas konceptit të zotit de Basseville, për të dalë nga mizerja ekonomike dhe nga, si thuash, nga varfëria e padrejtë që ky vend kaq i pasur ka. Atë unë të lutesha zotit de Basseville më shpjegoj pak cili është koncepti ekonomik që ju propozoni për të kaluar pastaj ke ideja juaj e Principatës së Libofshës. First of all, like, you know, Së pari, when I've been, you know, around the world, you know, I'm making, you know, some businesses. Kur kam qenë rreth e qark botës dhe kam bërë disa biznese. In bank and stock market. Në përbanka dhe në tregun e bursës. Because my great-grandfather was president of the World Bank and sepse stërgjyshi im ishte drejtuesi i bankës botërore. We own like 3 banks in Switzerland. Dhe zotërojmë 3 banka. So I was always dhe zotërojmë 3 banka në Zvicër. In the stock market. Kështu që kam qenë gjatë gjithë kohës në stock market. I try to find, you know, the best way, you know, to develop, you know, the industry and the economic system and the finance system in a new wave. Gjithmonë kam kërkuar që ta zhvilloj sistemin ekonomik dhe financiar në erën e re, në një periudhë të re. I've been fighting, you know, until 1989, you know. Kam luftuar që nga 1989 for the falling wall, you know, of East Side.
për rënien e murit të Berlinit. And my grandfather always say, the communism fall, the capitalism is dead. Dhe gjyshi im gjithmonë ka thënë që në momenti që komunizmi bie, kapitalizmi është I vdekur. So it was really important for us, to find, a way to create a new wave of finance. Kështu që ishte shumë e rëndësishme për ne për të krijuar një formë të re të financës. I'm Czech, resident, as you know. Unë jam një rezident në Çeki, siç e dini. And I try to find, in the east side, with all these opportunities, Dhe përpiqem që të gjej në vendet e lindjes të gjitha këto mundësi, how to bring se si të sjell the capitalism, kapitalizmin, where like, an idea, they don't know. që është një ide që ata nuk e din, And most of the people don't know. dhe shumë njerëz nuk e din. To create an opportunity of economic system and finance system, Për të krijuar një mundësi ekonomike dhe financiare, to develop, their own country, për të zhvilluar vendin e tyre, based, on the resource. bazuar në resurset që kanë. And the resource has been changing a lot. Dhe resurset kanë ndryshuar goxha. So to develop, like what we call, the Development Bank of Albania, Kështu që për të zhvilluar atë që ne e quajmë Banka e Shqipërisë, is a Jo, concept. Banka e Zhvillimit të Shqipërisë. Banka e Zhvillimit, Të lutem, se Banka e Shqipërisë ekziston. Po, It can be a concept, a little bit complicated if I explain, on details. mund të jetë një koncept pak I komplikuar nëse e shpjegoj me detaje, And it is complicated. dhe for a lot është I of people. komplikuar për shumë jo, njerëz. do të thënë, do të thënë, ne nuk kemi për ide të komplikuara, po jemi për We are not for jemi për të kuptuar, nëse thelbi mekanizmit ju propozoni, si do të pajtohet ai, si do të, po themi, do marrë jetë ai, lidhur me Principatën e Libofshës ju kërkoni të krijoni, si një vend, një hapësirë të lirive ekonomike, ku do të hynë kapitale për zhvilluar Shqipërinë. Paka shumë, kjo është idea. Që të jemi më konkret dhe të ulemi, po themi, tek konkretja. Sepse prallën e thamë në hyrje të emisionit, tani jemi në te e vërteta. Of course, and I understand, perfectly your question. Sigurisht e kuptoj mjaftueshëm mirë pyetjen tuaj. Every country Çdo vend need a free zone duhet të ketë një zonë të lirë for the investment, për investimet to have a security. dhe investorët që të kenë siguri, Individual or institutional, individual apo institucional. we talk about the stock market in referring to New York and London. Flasim për tregun e bursës që I referohet tregut të New York dhe Londrës, As bank, referring like Goldman Sachs, Merrill Lynch, JP Morgan, or Si funds, bankës hedge që- fund. Okay, slowly, because we must... Okay. Vazhdo, lutem. si bankës që I referohemi bankës botërore, Goldman apo Sachs. Goldman Sachs, Po, okay. A fund, hedge fund, fondet, hedge fondet, need to be secure duhet të jenë të siguruara that the money they can invest se parat që ata do të investojnë will not be will be untaxable, do jenë të pataksueshme and of course the interest will be untaxable dhe sigurisht interesi nuk do jetë I taksueshëm. in the rules of the World Bank and the International Monetary Fund. Në përmjet të rregullave të bankës botërore dhe IMF. Tani, një pyetje për të mos arritur ke pjesa e komplikuar, sepse duhet I shmang. Okay. This is the first base. Pra kjo është baza e parë. So for, to a free zone, Pra për një zonë të lirë, if I take, for example, like the most important resource today, nëse marr për shembull resursin më të rëndësishëm që është sot, it's a water. është uji. The water is like today 15% of the resource in the world. Uji sot është 50% e resurseve më të rëndësishme në botë, For 100% of people living in Earth. për miliona njerëz që jetojnë në botë.
For example, in China, Për shembull, në Kinë, you have 1 liter ti per ke vetëm person 1 litër për person për ditë to go in a shower, për të drinking shkuar në water, për të bërë dush, për të pirë making, ujë, everything, they need to do për të bërë çdo during gjë the që ata day. duhet të bëjnë gjatë gjithë ditës. So it's a huge problem. Pra është një problem shumë i madh. And Ta ndërpresim një sekond se duhet dëgjoj mendimin e zotit Spahiu për këtë, pastaj kthehemi përsëri. Zoti Spahiu, çdo vend, tha de Basseville, ka nevojë për një zonë të lirë, free zone. Juve si ekonomistë dhe si eksperiencë juve si bankier, por edhe duke parë mundësitë e legjislacionit shqiptar si deputet. Çfarë ka të mundshme dhe të realizueshme në këtu dhe si e gjykoni këtë mendim? Tani ta shohësh specifikat e Shqipërisë, vendit, nuk besoj që është problem modeli ekonomik që kemi zgjedhur. Problemi është politika, partitë politike, programet që ata implementojnë, ose normalisht çdo propozim i ri i një modeli të ri ekonomik, them që vlen të vlerësohet, pasi në ekonomi asnjëherë nuk dihet se ç'ndodh të nesërmen nëse ke një model caktuar. Normalisht, ekonomia shqiptare, Shqipëria është një vend i vogël, dhe ne ndarë si ekonomist, ndarë edhe si ekonomi, nuk jemi shumë të njohur me instrumenta të tillë, të investimeve të tilla, pra ka një mangësi ose ka një edukim jo korrekt dhe real që ta njohë si formulë këtë lloj investimi, ndash nga bizneset. Jo, më faqe dhe pres, po Europa ka disa zona realisht të lira. Ka Monte Carlo, që është zonë e lirë, ka Liechtensteini. Po, Malt kemi. Vetë Zvicra funksionon si një, pra do nëse me që bëhet fjalë për kapitale shumë gjigande që prodhon Bashkimi Evropian, ka disa rrugë, disa burime, ku në fund di themi sa gjëra, sepse nuk bëhet fjalë vetëm për ekonominë formale, por bëhet fjalë për një pjesë kapitaleve botërore, të cilat në moment caktuar duan të hynë në një treg. some part of Switzerland, Disa pjesë të Zvicrës, Po? not all Switzerland, jo i gjithë Zvicra. Cilat pjesë? and even the canton of Vaud was like, the free zone, in fact, in Switzerland, and even the Delaware in USA. Dhe Delaware në SBA, që është zonë e lirë gjithashtu. You can see, like, all the richest country Pra mund të shihni se in the vendet më të world pasura në have their botë own free zone. kanë vendin e tyre të lirë. I understand perfectly what you say. Unë të kuptoj se çfarë je duke thënë. As political, Si you need to have politikan, an economic program for the people. duhet të keni një program politik And I për understand njerëzit. perfectly Dhe e kuptoj shumë mirë the problem of the investment. problemin e investorëve dhe investimeve në këtë vend. You have, and you just told me, before, you're coming from the north. Ti sa po më the se vije nga veriu. The resource of the water in the north is Resurset e ujit në veri incredible. janë të jashtëzakonshme. I was talking to a different huge company, Unë kam qenë duke folur me kompani shumë të mëdha and incredible people like Michael Burry, dhe njerëz të jashtëzakonshëm si who Michael is Burry, an analyst, a që është një technician, analist, një teknik analist, who has been like, the first making the swap on the subprime, që ka qenë i pari që ka krijuar swap, who create, a fund që ka krijuar një fond with $650 million right now, me 6.000 milion dollar tani, who's developing investments on the water. How much is the fund? $650 million cash. 650 milion dollar. $650 million cash. Yes. cash, To develop only për on të zhvilluar infrastructure vetëm infrastrukturën, on the water. Infrastructure on the water. This infrastrukturën në means ujë, the total që do të infrastructure. thotë të gjithë infrastrukturën. Not to bet on the bone of the water, but infrastructure. This means the recycle of the water. Pra, jo vetëm të gjithë strukturën e ujit, që do të thotë edhe riciklimin e ujit. Respecting the rules of United Nations Duke respektuar rregullat e kombeve të bashkuara on the ecosystem.
në ekosistem. As you know, Kemi parë shumë filmat mëdhej që i dedikohen betejës së ujit, sidomos në Afrikë apo në Amerikën Latine. Kompani gjigante, të cilat akaparojnë gjithë ujin e tyre, dhe pastaj njerëzit nuk punojnë më për një pagë, po punojnë për dyshishe ujë, perdë. Do të thënë, se thuash, dhe dihet që kriza më e madhe që mund të vi nesër, do jetë një nga krizat më të mëdha, do jetë kriza e ujit. Apo, kriza e ujit. Pra, se thuash, kam përshtypjen që duket si kur kjo i përket një të ardhme të largët, por në fakt kjo është një ardhme që vjen shpejt dhe vendet e zhvilluara i parashikojnë dhe i projektojnë gjërat për të ardhmen. Nuk është për shembull se, erdhi kriza, hajde ta zgjidhim, se ne kështu kemi zgjidhur. Ne kemi hallin e përmbytjeve. Bota ka hallin që ku do gjej ujin. Përparim. Tani, unë nuk besoj që... Dhe ti besoj nuk ma leo të thras përparim, si princi që i thirale, se do më thanë... Pa tjetër Zoti Spahiu e kemi gjithmonë shtëpia juaj thrisni si doni. Faleminderit. Gjithë ideja është që fakti që Shqipëria është në këtë situatë, fakti që në 27 vite ne po vuajm jo modelin, pra ajo që unë e thash edhe në fillim bisedës, po përvuajm politikat, them që jemi në një situatë tillë tani që ne edhe një modeli tillë, një modeli zonave të lira, ose një modeli, ne normalisht jemi shprehur për... Kemi pengesa nga Brukseli për këtë? Për lehtësi fiskale. Unë them pengesa më e madhe është marrëdhënia e shqiptarëve, e vetë shqiptarëve me ligjin edhe me pronat. Unë sjell një shembull, meqense se flas edhe për zonën, po flasim edhe për ujin. Në Dibër, Bulqiz, janë 2 fshatra ku në njërin fshat është burimi, ndërkohë që ujrat nuk shfrytëzohen me kapacitet plot, derdhen në lum, dhe nuk janë dakord që t'ja japin burimin edhe të furnizohet fshati pak 100 metrë poshtë tyre. Më mirë të derdhët se ta marrë fshati... Pra, Princi duhet t'i ketë parasysh të situatat për para se sa të flasim ujit. Por them që sinqerisht ka nevojë për ngacmime modelesh, jo vetëm Princi, po edhe me modele të dalim jashtë modelit tepsis, modelit timonit, po t'japim vërtet ide të reja për ekonominë, pa dashur t'ja vështirësoj punën Princit me historinë e vështirë ose... Ti mendon, Princi ka dërguar një letër të gjatë zotit Rama, do t'japi përgjigje Rama? Ka shpjeguar atë plan, projektin e vetë? Sa di unë, Rama përgjigjet, por jo gjërave që s'u pëlqejnë, edhe besoj që nuk do t'i përgjigjet Princit. Ke marrë përgjigje nga kryeministri për letrën që ke çuar kryeministri? I'm sorry? Ke marrë përgjigje? Do you have an answer? No, but you know... Sa kohë ke që ke dërguar letrën? How many times do you have that? No, of course I didn't got, any reply, Nuk ka marrë asnjë përgjigje nga ai? Jo, sa kohë ka që ke dërguar letrën? Sa kohë? I sent the letter, by my lawyer. E kam dërguar letrën nëpërmjet avokatit tim 2 months ago. 2 muaj më parë. Okej. Unë kam përshtypjen se do dërgoj për vitin do dërgoj për vitin tjetër të ri një shishe verë në vend përgjigjes. E ka zakon, si mas. But we got an assistant of him një asistentja e tij who said that he didn't understand. Tha se ai nuk e ka kuptuar letrën që i dërgova. Kjo është një përgjigje sinqertë. Ka dhe një problem. Është një përgjigje sinqertë, nuk mund ta themi që nuk është sinqertë. I didn't want to say that to my godfather Nuk doja t'ja thoja këtë kumbarit tim, who's the president of the Council of Goldman Sachs, because që është president në konsilin e Goldman Sachs. If I told him like the prime minister of sepse nëse i them se kryeministri i një vendi nuk kupton diçka të tillë, I think the country gonna fall. Ai do të thotë se unë mendoj se ky vend do të rënohet. But I met, a couple months ago, do të ndërpres një sekond, sepse këtë që sapo the, ka një problem që juve nuk e njihni Ramën. Nuk e njihni Ramën. Kjo është një nga përgjigjet elegante që kryeministri ju ka çuar. Praktikisht, për të mos u refuzuar, ai ka përdorur një kod të denjë për monarkinë. Ka thënë, I don't understand, nuk e kuptoj. Nuk ka thënë që nuk e pranoj. Pra, ai ka ullur qëllimisht
nivelin e inteligjencës vetë për para jush për t'ju respektuar. Pra ka treguar një modesti që nuk e tregon në rrethanat tjera. Ju duhet jeni shumë i përgëdhelur në sedrën tuaj për këtë përgjigje që keni marrë nga asistenti e kryeministit. Që ai të thotë nuk e kuptoj, do thotë që ndoshta nuk jam gati, por nuk u ka refuzuar. Pra bëni mirë, mos a thoni kumbarit tuaj në Goldman Sachs të përgjigjet kryeministit se na merrin qafë në tregjet valutore dhe Shqipëria domethënë ndëshkohet padrejtësisht. Kryeministi, shiko, unë jam opozitar, por në këtë rast më duhet një përgjigje elegante. Nëse më elegante ishte nëse i drejtohen edhe i thoni që kryeministi i Shqipërisë ka nevojë për këshilltar ekonomik dhe na ndihmonte me këshillime se sa të mërzitet me kryeministin tonë. Jo, pa ai domethënë i ka thënë këshilltar ekonomik, por i ka thënë që ku diun, ndoshta është një bankë tjetër që po merret me zhvillimin e Shqipërisë. Ku e dim ne? Nuk mund të jetë një bankë. Shqipëria ka disa banka që funksionojnë për vitesh. Okej, po. Atëherë, të kalojmë tani një ndërkallje, dhe kalojmë ndërkallje numër 1, sepse dëgjoj, jemi edhe në fest akoma. Okej, kalojmë ndërkallje numër 1 dhe kthehej përsëri me Princin dhe me Përparim Spahiu për të folur për një utopi dhe për një princ që ka nxjerr shpatën. Bëhet fjalë për një shpatë, për një platformë. Froni i Shqipërisë ka sot e gjithë ditën 2 pretendentë që nuk kanë abdikuar asnjëherë. Trashëgimtarët e princit Wilhelm von Wied, që mbretroi pak muaj gjatë fillimit të luftës së parë botërore, dhe trashëgimtarin e mbretit Zog i parë, që mbretroi në vitet 30 deri në fillimin e luftës së dytë botërore. Ndërkohë, veç këtyre trashëgimive të shpallura në Shqipërinë e viteve 1900-1920, pati një bum mëtuesish të fronit. Ndryshe me ata që mëtuan Itakën e braktisur prej Odises, që endej në botë, pretenduesit e Shqipërisë nuk e gjetën fundin e hidhur prej kthimit të mbretit të vërtet. Ata megjithatë nuk mund të kurorzoheshin për shkak se, si pëlhura e Penelopës, Shqipëria ishte një vend që bëhej e zhbëhej ditëve e netëve të një Ballkani të përfshirë në luftra. Pretendentët kanë qenë prej qesharakëve si një kloun cirku, te një duk i vërtet francez që u prit nga Ismail Qemali, por që nuk u mbështet nga fuqitë e mëdha. Një numër të madh personalitetesh pro-shqiptare të kohës, froni ju ofrua prej shqiptarëve që donin një zgjidhje. Oferta pati për britanik dhe amerikan, përfshi një lojtar të famshëm kriketi, i cili ishte përfshirë në politik dhe që një zë pro-shqiptar i kohës. 3 megjithatë mund të veçohen prej pretendentëve. Albert Gjika, një shpallur princ në Rumani me origjinë shqiptare, i pasur dhe i angazhuar në politikën e kohës dhe me mërgatën shqiptare në Bukuresht. Juan Pedro Aladro, një diplomat spanjoll i kamur, që shpalli se ishte stërnipi i Gjergj Kastriotit, Skënderbeut. Ai ndroi emri në gjin Kastrioti dhe shtypi kopje të flamurit me shqiponjën 2 krenore. Pretendohet se është një prej atyre që rikthyen këtë flamur në vëmendje. Origjina e tij nuk u vërtetua, edhe pse dihet që bashkëshortja e Skënderbeut jetoi vitet e fundit të saj në Valencia. Misioni i tij dështoi. Kandidati më serioz ishte Duka de Montpensier, vëllai i vogël i Dukës Orleanit. Ai u prit nga Ismail Qemali dhe vuri jahtin e tij në dispozicion të qeverisë së Vlorës. Duke ndihmuar udhëtimin e Qemalit dhe isa buletinit në Londër, ai u refuzua nga fuqitë e mëdha, që favorizuan Wilhelm von Wiedin. Rikthehemi përsëri në studio me një ëndër. Po kush nuk shef ëndra? Kush nuk shef ëndra për një vit të ri që sapo ka filluar? Pa diskutim, kjo është një ëndër që na ka në tavolinë. Shqipëria ka provuar që nga viti 1990, paktën po flasim, 27 vjet ka bërë të gjitha eksperimentet. Ka bërë të gjitha eksperimentet dhe akoma shqiptarët largohen nga Shqipëria, janë të pakënaqur. Tani, ndërkohë që ne largohemi, dikush, ky personazh që neve sot kemi në studio, që është Princi de Basseville, zgjedh të vinë në Shqipëri. Ka lënë New Yorkun, ka lënë Parisin, ka lënë Pragën, ka shtëpi gjithandej dhe thot, jo, unë kam marrë këtu ndërtoj utopinë time. Dua dhe unë një principat këtu, sepse kjo principat do të krijoj nesër një free zone, pra një zonë të lirë ekonomike. Unë kam misi në, se thua, në lobet financiare më të mëdha të gjithë botës dhe unë do ndikoj, nëse më jepni këtë pikë, këtë principat, do ndikoj që këto para të vinë këtu dhe të investohet. Dhe pastaj ne do zëmë radhën gjithë
për të marrë pasaportën e Principatës Libofshës. Keni kujdes, po të vija ajo ditë, në Shqipërinë do të gjithçka. Princi im. Yes, sir. My Prince. Yes, sir. Atere, na jep disa arsye më shumë që ta besojmë të ëndër si një realitet, të ëndër ekonomike. First of all, like what my grandfather did, with Monaco and Rennes and a couple of friends, Së pari, çfarë gjyshim bëri me Monte Carlo dhe vende të tilla të lira? It's always possible. Është gjithmonë e mundur. There is two reasons, to do it, in the East countries, today. Janë dy arsye për ta bërë këtë sot në vendet e lindjes. The salaries are really low. Rrogat janë shumë të ulta. The people are ready to work. Njerëzit janë gati të punojnë. The development can be. Zhvillimi mund të jetë. The resources are Pra Shqipëria mund të zhvillohet. The resources are fantastic. You have the water, you have an Resurset incredible janë agriculture. fantastike, keni një agrikulturë të jashtëzakonshme dhe ujë pafund. You have an agriculture without pesticide. Keni agrikulturë pa pesticide. Real organic. Me të vërtet organike. Today, this organic agriculture Sot kjo agrikulturë organike Pra kjo bujësi natyrale, po themi, po thuaj se bio. The only thing I can see in vetëm një gjë Albania, që mund të them në Shqipëri in different countries, apo në vende të ndryshme, but in Albania, let's talk about Albania, is por you le don't të know how to flasim për sell. Shqipërinë, ju nuk dini si të shisni. E të mëshme. You don't know how to sell. Ju nuk dini të shisni. Po pse, si ka mundësi, Zoti de Basseville. Kryeministri jon bën ekspozita me piktura të gjitha ndemën. Ka bërë ekspozitë në New York, Paris, gjithandej. Si ka mundësi që nuk di të shesi, po nuk ka mundësi, po ky është një vend i madh shumë. Unë jam shumë i lumtur që ti ka ardhur. Sinqerisht, ti jep një kuptim të ri Shqipërisë. Po ti po e përkthen Shqipërinë në çfarë situata absurde dhe duket sikur ti vjen në mënyrë absurde, po absurdi që gjen këtu është akoma dhe më i madh dhe ti do t'i japësh racionalitet këtij absurdi. Atë si ka mundësi që kemi një kryeministër që bën ekspozita në gjithë Europën dhe unë i pëlqej pikturat e tij ndryshe nga opozita që kam këtu. Megjithatë, nuk dim të shesim domatet, nuk dim të shesim mollët, nuk dim të shesim gjërat organike që ti thua që kemi. Është teatr absurd. I'm a little bit confused. Is an artist painter who's selling, his painting when he comes to Paris? Ai është një piktor që shet pikturat e tij kur vjen në Paris? He talk about fashion designer and he want to be Flet për modën dhe when he dizajnimin come to New York. kur ai vjen në New York. So I don't see the realistic, way Kështu që nuk e shikoj mënyrën of his country. mënyrën reale si ai e shikon vendin e tij. Në cilin kënd vështrim. Ndoshta ai të ka zili, sepse kam parë në YouTube shumë nga videot e tua, qoftë në New York, qoftë në Paris, në jetën e Parisit, se ai ka bërë një jetë pariziane. Ka jetuar gati 10 vjet në Paris. Dhe e njeh mirë Parisin by night. Pra, se thuash, ndoshta edhe mund të jeni takuar, kur keni qenë më të ri të dy, dhe nuk e dini që jeni takuar. Sepse edhe ti ka përshtypjen që ditën flet dhe natën jeton në Paris, më shumë se sa ditën. Dhe ke një apartament në një zonë shumë të shtrenjtë në Paris. Kështu kam marrë informacione. Yeah, but I got really lucky in my life, Po, kam qenë shumë e fat në jetën time. To meet also like Andy Warhol, Që të takoja Andy Warhol. And to live, an incredible life. Dhe të jetoja një jetë From mrekullueshme. the 80s, when East Side was Që nga 80-ta kur communism, lindja ishte në komunizëm, was another time. që ishte një kohë komplet tjetër. And to work with my grandfather as a banking system. Dhe të punoja me gjyshin tim në sistemi bankar. Vedhe një sekund. I didn't want to be famous. Nuk doja që t'isha i Ke famshëm. vendosur tani, po të fusim të ndërkallën që lidhet pikërisht me këtë që tha Princi, dhe pastaj rikthehemi përsëri në transmetim.
Rikthehemi përsëri, ëndra vazhdon në 360 gradë. Princit e Basseville, një bisedë e këndshme, nuk e kapi regjia. Jo, kapet lutem dhe zoti Spahiu si po sjeshte. Po bënin batuta me njëri tjetrin se pa parë, e mrekullueshme. Besoj që do të vazhdojmë edhe pas emisionit. Nuk e di, unë mbaj përgjegjësi vetëm për minutat e emisionit. Unë nuk e di, a mund drejtojmë... Kam një pyetje më ekzistenciale. Princi ka bërë një jetë të gëzuar në rinë e vetë, sepse ka lindur princ, në s'ke që i bënë. Nuk është meritë e ti që ka lindur princ. Unë që në filles nuk e mëra përsi për... Zonjë i do donde të linde princ ose princesh, badje shumë vajza thonë presin princin, princi i kalë, thuhet. Jo është princ bjond, është princ viking, nuk është i kalë. Jo, tani ka bërë një jetë pozitive, ka bërë një jetë me lek, me njerëz famshëm, i famshëm. Rrezik s'ka lek fare, sepse i paguajnë tjerë, nuk ka rëndësi. Ose ka vetëm kredi, thot, paguhet, të paguhet. Dhe ka tjerë që merren me pagesat. Por, vjen tani, mbas gjithë saj eksperiencë, thot, jo, unë dua të ndërtoj diçka të qëndrueshme. Edhe gjatë bisedës... Dua t'i ngjaj gjyshit tim ose kumbarit tim. Ai ka bërë, thot, Monte Carlo, unë do të bëj Libofshën. Rim, sa reale është kjo, a mund bëhet kjo Shqipëri? Absolutisht, thash, ka për afri, ne jemi për lehtësira fiskale, princi thot pa taksa. Tani, momentin e parë se edhe përgjigja Ramës nuk e kuptoja, e kupton shumë mirë, edhe për mua e di çdo thot, do imagjino që qeveria shqiptare, Rama, Ministri Financave, të kenë një vend pa taksa. Çdo thot, do thot që një biznesit suksesshëm, çfarë po ndodh aktualisht, një biznesit suksesshëm që realizon fitime, ja merr qeveria dhe ban ato shpenzimet e veta korrente, bën dhe investimet e saj dhe normal që aty pastaj krijohen dhe situata nga njerë dhe korruptive që këto para shpërdorohen. Kështu që ideja princit është për te asaj që ides tonë për lehtësi fiskale, për një qeveri sa më të vogël, që shpenzoj sa më pak dhe t'i lihet biznesi që ta zhvilloj këtë vend. Pra është shkon pa taksa fare. De Basseville nuk po kërkon kurorën e Shqipërisë. Nëse Ramës i thua që... Ai thotë, unë kam një tokë djerin në Libofshë, aty ku e ka haruar doon Zoti ka dhënë begati, ka dhënë deti, ka dhënë pjellori, i ka dhënë njerëz punëtor, po e ka haruar robi. Ne nuk mund t'i kërkojmë princit që të vit marri dhe të ketë bulqizën në zonë të lirë, sepse është gjithë ajo minjerë dhe pastaj... Jo, bulqizën jo se e kanë marrë, po do më thënë nuk është ky rast. Po është ajo renta, taksa, tatime që merë, kështu që normal, edhe zonën e ka princi e ka zgjedhur. It could work. It could work. It could work, you know. I mean, if Albania will come back to Principatën, nëse Shqipëria do të rikthehet në një principat, that will let, you know, Albania getting out, you know, from the blacklist, you know. Do ta bëjë Shqipërinë që të dalë nga lista e zezë, nga Kombet e Bashkuara? Because the real problem sepse problemi i vërtet on the blacklist. Është sepse Shqipëria është akoma në listën e zezë. Pra, sipas çfarë është lista e zezë? Mundem një pyetje, sipas lista e zezë. Çfarë është lista e zezë? What kind of blacklist? You have the white list, the grey list, and the black list, you know? Kemi listën e bardhë, gri dhe të zezë. We are in the green, ne jemi të gjepë për ta. The black list is mean... Do të thot? The black list is like some of different, you know, organizations as United Nations, disa organizata të ndryshme si Banka Botërore, IMF apo Kombet e Bashkuara të vendosin në listën e zezë, pushing by the US administration. Sigurisht të shtyrë nga SBA-ja. And by the way, there is a huge misunderstanding dhe me in qëra Albania. fjala është një keqkuptim shumë i madh në Shqipëri. US administration has nothing to do with the politics. Administrata amerikane nuk ka lidhje me politikën. It's not because you are the president, senators, a congressman,
Nuk është sepse ti je president apo deputet, even ambassador, apo ambasador, you cannot be in investigation and go in prison. Dhe që ti nuk mund të shkosh në burg. This is really important. Kjo US është shumë e administration rëndësishme, administrata e SHBA-s. Put the governor of New Jersey for 27 years in prison. Guvernatorin e New Jersey e ka vendosur për 24 orë në burg. How many times in 27 years of prison. 27 vjet. Lutem, përkthimi. Atëherë, guvernatori i New Jersey është dënuar me 27 vjet burg? Yeah, for inside trading. Për trafik. Yeah, I like, to give, guvernatori, sa banor ka New Jersey? Qofse e ke pasur ke jetuar në New York, afër janë? No, I think it's like 5-6 million people, Diku te 5-6 milion njerëz. Kryeministri i dy fiqit Shqipërisë, po. Është fut burg për 27 vjet. But it's a rich state. Por është një vend shumë i pasur. E di, ja. Normal. I know that. But it's just an example, Ky është thjesht një shembull. Even the mayor of Washington. Se kjo Principatën do ketë burgje të tmeshme, të lutem, mos tha, ëndra dhe burgjet nuk rrin bashk. Aman, të lutem. De Basseville. Of course. Your Highness. But to be honest with you, I'm really close and to be transparent and frankly with you, I'm really close to US administration. Unë jam shumë afër me administratën amerikane. I'm completely against the corruption. Dhe jam komplet kundër korrupsionit. That's why, I think, the legalization of the cannabis is completely, is obvious today. Dhe për këtë arsye mendoj se legalizimi i kanabisit do të ishte një mundësi e mirë. Everybody, talk about Juncker, here. Sepse të gjithë flasin për Junckerin këtu. Juncker just legalized, the cannabis in ai sapo legalizoi kanabisin në Luksemburg. And DEA, and I work with DEA, Dhe unë punoj me DEA. Don't see any problem with cannabis because cannabis. Ne këtë kemi bërë, por ne kemi legalizuar pa legalizuar. Kjo është shpika shqiptare de Basseville. Këtu shqiptarë ka bërë shpike, e kanë bërë reale, e kanë bërë fakt të kryer pa legalizuar. Për sa gjëra eci më shpejt se... Eci më shpejt. Okej, vetëm një moment. Legalizing cannabis is to put, a tax of 25%. Legalizimi i kanabisit. Making money for the government and pay the budget. Legalizimi i kanabisit do të thotë të vendosësh një taksë mbi të, që do të thotë para për qeverinë, që do të thotë investime për shtetin. And giving the freedom for the people to use it. Dhe duke i dhënë të drejtën njerëzve që ta përdorin. And you cut the mafia. Okej. Në mënyrë ju e zhdukni mafia. Dhe gjithë parat, një pjesë e parave që përfitohen nga tregtimi i legalizuar i kanabisit do të përdoret për, kujdes se ky është qëndrimi im dhe emisionit tim, do përdoret për t'i thënë shqiptarëve, keni kujdes, mos përdorni drogë. Sepse nga drogat e lehta kalohet ke drogat më të rënda dhe pastaj kalohet në vetë shkatrimin total të individit. Në moment saktuar merr një entuziazëm, merr një eufori, të duket sikur ke kapur qiellin me dorë, në fakt qielli nuk e ke kapur, të duket ty, dhe pastaj bie realisht nga një eufori gjigante në një humner që s'ka fund, dhe askush nuk t'jep më dot dorën për të mbajtur. Prandaj kujdes. Legalizimi është një instrument politik për të mos lejuar mafjen, për të mos lejuar ata të cilët e shesin me 20 fishin, 100 fishin e çmimit, dhe që me ato para nuk po gjë tjetër vetëm se krijojnë atë lojën e madhe që droga është që e mirë, që droga e ndalojnë këta dinozaurët, sepse këta kështu thonë ndryshe bëjnë etj. Pra të thuash, dhe krijohet një kupolë ekonomike e cila majmet me këto para, të cilat nuk bëjnë gjë tjetër vetëm se fusin një mekanizëm shfrytëzimi të jetës tuaj, të sotme, por mbi të gjitha blejnë të nesërmen tuaj. Zoti Spahiu, atëre, në parashtrimin që bëri de Basseville, Princi de Basseville, pratikisht përmendi disa gjëra. Përmendi disa gjëra që lidhen me ekonominë, që lidhen me mënyrën se si duhen bërë gjërat në Shqipëri. Nuk e di nëse e ke parasysh, ku të ngeli për shembull, ku të mbeti mendja më shumë. Po, normalisht që në qasin e parë, flitet për liberalizëm. Thajmë që Shqipëria ka nevojë,
sepse normalisht vjen nga një tradit ose një politik 50 vjeçare komunizëm, shtrëngesë, më tepër mendja të ngeli në pjesën e legalizimit kanabis ose dekriminalizimi saj, një temë e hapur që para 4 vitesh, por që... Në Shqipëri, por në Europa vetëm këtë debat ka. Është debat i hapur. Dhe ato vende që kanë legalizuar kanë konsumët tullë. Unë i besoj fort... Gjë e ndaluar të heq më shumë. I besoj fort një... Normalisht unë jam shprehur para 4 vitesh, por unë jam shprehur për dekriminalizim edhe jo për qasje tregtie, tregtimi apo kanabis... E kuptoj tani pse Juncker kur i thonë Rama ka do këtu na mbyti kanabis si shkon në Bruksel e lexon Juncker i thotë Juncker po sapo e legalizova për vete. Çfarë thon këta pse ankohen për kanabisin këta shqiptarët në Bruksel? Ë? Por mund të t'ja vetëm 2 shembuj. Të lutem. Disa i dukemi primitiv, politika primitiv, thon shkruajnë letra për kanabisin. Unë thot, kujt president të Bashkimit Evropian, Komisionit Evropian, që është, si thua, kryeministri teorik i gjithë Europës. Po thot, unë sapo e legalizova. Ajde do të Rama, shumë mirë, jemi me reforma, e s'për para. Do shkruajmë letra serioze. Normalisht ne jemi... Do themi që kanabis i ka rënë në dorë e mafjes, po jo që ka shumë kanabis. S'kemi që i bëjmë, kjo është... Tesha të sjarëve të smundja e kohës. Momentin, është ajo që thatë ju më parë, në momentin që ne shprehemi legalizim ose dekriminalizim, nuk do të thotë që ne jemi pro përdorimit. Pra, është një mënyrë më e mirë për ta luftuar, për ta kontrolluar, dhe ato para që merr edhe nga taksa nga taksimi, ti të investosh në politika sociale që këto përdorues, ky numër përdoruesish mos shtohet dita ditës, por të paksohet. Dhe shembulli më i mirë është Portugalia dhe Gjermania. Portugalia sa di unë e ka dekriminalizuar prej kohësh. Dhe numri përdoruesve në Portugali është përgjysmuar. Ne kemi vende si Gjermania që dihet si është kontrolli, edhe ç'kontroll ka për drogat edhe për trafikun e tyre, numri i përdoruesve rritet. Kjo politik liberale, sidomos për përdoruesit, pasi një përdorues mosh fare të re, është vërtet viktime e trafikut, viktime e gjithë që shitet. Pra, numri i përdoruesve ka rënë. Në momentin që ajo kushton kaq shumë shtrenjtë, ajo bëhet shumë e shmuar për trafikantët për ta shitur. Në momentin që asaj bie çmimi siç era në Shqipëri para ca muajsh. Me historinë që ndodhi në Shqipëri, me 2 vitet e fundit, them që një diskutim i tillë nuk duhet të hapet dhe nuk duhet diskutohet. I would bring an expert agent from DEA who has been making already like in Holland, in Spain and everything, some bridge with DEA in America. Pra do të sjell. Atë përkthim po. Ja një sekondë sa të përkthehet. Një agent ekspert nga DEA. Nga dia amerikane, po. We can come, që mund të vi, make an expertise, dhe të bëjë ekspertiza, his knowledge, dhe të sjellë njohuritë e tij. And that will be an opportunity. Dhe kjo do jetë një mundësi shumë e mirë, because a couple of states as Washington, disa vende si Washingtoni. Kryeministri Rama ka sjellë FBI-n sepse dia, pra që është ajo Byroja Investigative Antidrogës, DEA. No. Do ketë konflikt me FBI-n, tani këtu do kemi. CIA është se nuk pyet njëri dhe vjen. FBI-a po, do të sjellësh DEA këtu, që me siguri është DEA, po erdhi DEA këtu, ki parasysh që këtu prodhohet edhe tranzitohet shumë kokainë. Do bëhet nami, ata do të jenë këtu të gjithë. Ti shtojmë, them unë. Më vjen keq. We set up like the things that FBI për të rithënë gjërat se FBI-a mund të bëjë gjithçka outside of the USA, mund të bëjë gjithçka jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I know it. Si investim. Unë e di që me kushtetuta amerikane nuk e lejon FBI-n të veprojë jashtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I know it. Por, ka padur një ftesë nga kryeministri shqiptar, i cili i ka sjellë disa këtu. Ndoshta janë pension atëherë. If your country, and as your parliament, as a congressman, nëse vendi juaj, apo parlamentarët, under United Nations, ju keni nevojë në Shtetet e Bashkuara, për të kërkuar një urdhër
për t'i kërkuar Amerikës që të vinë, CIA, DIA, apo të gjitha organizatat për të bërë një marrëveshje. Për ta pastruar vendin, ose ndryshe është e njëjta, njësoj si Rusia që shkoi në Krime. Ti po thua që do më thënë kjo ngjan si një pushtim i Shqipërisë nga Amerika. Ne mezi po e presim. Por nuk duan as ta pushtojnë, Ale. Nuk duan ta pushtojnë. It's a violation. Shqipëria është vendi më pro-amerikan në gjithë Europën, ndoshta në gjithë botën. Jemi një nga vendet më pro-amerikane të botës. Ne domethënë ne kemi të lidhur dhe këtu jam shumë serioz, ne kemi të lidhur historinë tonë moderne dhe të re, e kemi lidhur me Shtetet Bashkuara të Amerikës që në vitin 1920. Pra po hymë në një shekull, mbas 2-3 vitesh, apo në 19-20, që kur presidenti Wilson ndihmoi mos coptimin e mëtejshëm të Shqipërisë. Ne kemi 100 vjet shpresë ka Amerika dhe 100 vjet dashuri me atë. Dashuri e ndëshkuar me burg gjatë 45 viteve komunizëm. Të dëgjonim Voice of America apo Radio London për të marrë vesh, më kupton? Por, ne nuk kemi, por nuk na duan aq shumë sa na vinë më shumë. Sa nuk po flas fjala pushtim në thojza gjithmonë. Okay, the real question, Artur, is why your country pra pyetja është pse vendi juaj asnjëherë nuk ka nënshkruar një marrëveshje me administratën amerikane. Si Polonia bëri, apo Çekia, apo gjitha vendet europiane. Why? Se? Nuk mund të jap përgjigje kësaj, po besoj që kryeministri që do informohet për këtë emision dhe për fjalët tuaja, ndoshta do të japi përgjigje edhe kësaj pyetje, po edhe letrës tuaja. Because the country is corrupt. Sepse vendi juaj është i korruptuar. Because they don't want to clean the country. Sepse ata nuk duan që ta pastrojnë vendin e tyre. Se jemi sapo ka hyrë viteri, mos ta thuaj këto jo të lutem, duhet vazhdojmë të ndërrojmë. Ja të, ky është një perceptim. Tani, nëse mundë vetëm një pyetje... Të Princi, po e nxjerr shpatën, e dëgjova? Vetëm nëse mundë vetëm një pyetje, sepse ne kemi... Besoj që nisëm bisedën nga poshtë, po pa menduar se... Jo, po vadi dhe i lartë Princi, nuk ndrojtë. Zgjidhja vetëm është kërkesa dhe letra që i dërgon kryeministrit, dhe është kryeministri që vendos për zonat e lira ose për idetë që ka Princi, apo mendon edhe rrugë tjera, mënyra tjera që nëse kryeministri nuk është dakord me mendimin e tij, mbasi i bashkohet një lëvizje më të gjerë, nuk e di, a ka vënd pyetja. Pra, do më thënë, zoti Spahiu, deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, pyet, nëse nuk vjen përgjigja nga kryeministri, zoti de Basseville, atëherë, keni një plan B, një plan alternativ? Një lëvizje, një... të thuash... I don't know, you have to ask, a different, group of political, Nuk e di, duhet të pyesni në për grupe të ndryshme politike. Jo, sepse mund të bësh një mocion për një peticion për këtë gjë. No, of course, Referendum. I mean... Mund të fillosh një fushat referendare. Por nuk bëhet referendum për, I really think, mund të quhet si cëlim integritetit. I think the biggest crisis was coming, Unë mendoj se krizat më të mëdha që janë duke ardhur, stronger than the 1929. Do të jenë më të forta se të 1929-s. Can destroy the world. Dhe do ta shkatërrojnë botën. And some people, of course, in USA. Dhe sigurisht disa njerëz në Londër, SBA etj. Flasin për këtë gjë. Of course, in Albania. Dhe sigurisht që në Shqipëri asnjëri nuk e ka iden se çfarë po ndodh. It's going to be a big disaster. Do të jetë një shkatrim i vërtet, për të qenë të sinqert me ju. Për sa vjet e parashikon këtë katastrofë ekonomike? Pas sa vitesh? Some people expecting disa njerëz janë duke pritur se këto se krizat e 1900... Një sekundë, se përkthimi nuk të ndjek. Atë, të lutem, can you repeat once more because the translation is not... The crisis of 2018 coming... Krimet 2018-s që po vinë... Will not be covered before 2025.
nuk do të mbarojnë para 2024-s. Or back up before 2025. Because do jetë një krizë 7 vjeçare. The debt. It will be a 7 years. The debt has been over the book. E kuptoj. Sepse borxhet kanë qenë mbi fitimet. It's going to be the biggest crisis ever. Do të jenë krizat më të mëdha. So this crisis is going to bring the people suffering so much. Do t'i bëj njerëzit që të vuajnë shumë. Të lutem, nëse është atmosferë tjetër, të lutem. No, but you know, të lutem, mos. Some biggest specialized and technician and biggest, investor specialistët dhe investorët më të mëdhenj already left në tregun e bursës në New York. And go in small island and everything. Dhe shkuan në përishujt të vejshën. It's going to be a big disaster. Sepse thanë që do të jetë një krizë shumë e madhe. When I say a big disaster, it's going to be a big disaster. Kur unë them se do të jetë një shkatrim i madh, do të thotë një shkatrim. Më të gëzuar, të lutem. Ndërpritet një sekond. Po jemi akoma sapo ka hyrë viti, nuk mund të soda me pozitivitet, soda si një joteluar. Mirë, ja se s'do të bëjmë që kjo krizë, pra kjo stoi të mos na kapi. Këtë do a themi në pjesën tjetër. Ndërpreva Princën, sepse sinqerisht we have to jump. Okej, si? Duhet të hidhemi. We have to jump. Okej, se ku duhet të hidhemi? Pas pak. Rikthehemi pra përsëri në 360 gradë, kjo 2018 do të jetë tronxitse, tha Princi de Basseville, do të vinë disa kriza ekonomike, disa uragan, katastrofash ekonomike, të cilat do të jenë të krahasueshme me ato që kanë tronditur Europën në vitin e largët tashmë, pothuajse një shekull më parë, në vitin 1929, në atë periudhë, bursa Wall Streetit dhe gjithë bursat e tjera kanë jetuar 2-3 vitet më të gjata të zeza në ekonominë e botës, të rënimit të papar ekonomik, gjë që prodhoi pakënaqësi shumë të thella në shumë vende dhe ndoshta ka qenë dhe shkaku i thellë i prodhimit të diktaturave. Më të mëshme nga cilat ishte diktatura naziste që mori pushtetin në Gjermani në 33-shin. Por ndërkohë një tjetër diktator si Mussolini kishte kapur Italinë që në 22-shin, sepse krizat me njëherë mbas luftës së parë botërore, mbas një rimëkëmbje të madhe të caktuar, erdhi kriza e madhe. Kjo mbahet mend si kriza më e madhe në historinë ekonomike botërore. Një krizë e tillë ndoshta po vjen. Kujdes. Ndërkohë te ne ka ardhur besoj. Zoti Spahiu? Ndërkohë ne jemi në krizën e diktatorshipit edhe modelit të ri të diktaturës. Unë mendoj që ne jemi kaq të mësuar me një nivel. Dhe s'na bën përshtypje lajmi. Se ne çfarë lloj krize keni kujdes mos u trembni kaq shumë, sepse domethënë ne jemi në atë pikë që më keq nuk mund të jemi. Ne kemi qenë më keq, pa diskutim, do Zoti bëjmë gjithmonë më mirë, por kur flasim keq për atë standardin e lartë që kanë vendet e pasura europiane.
Jemi akoma i vendi i varfër. Dihet jemi më të varfrit në Europë. Atëherë, Princ, për ta mbyllur këtë momentin ekonomik, për të kaluar këtë diçka më personale, më të gëzueshme se jemi akoma në vitin e ri. Praktikisht, si mund të mbrohet Shqipëria nga kjo katastrofë, nga kjo uragan i krizës ekonomike botërore? Nëse nuk i bashkohet protestës opozitës. Okay. I love this. I think, if we're together. Unë mendoj se nëse jemi së bashku. I think is not a secret for anyone, that. Nuk është më sekret për asnjë. I'm part, from. Se unë jam pjesë. A brotherhood, E një vllazërie. And we have leitmotiv, saying like together. Dhe ne kemi një moto që themi gjithmonë se jemi së bashku. I think together, we can do a lot of things together. Mendoj se së bashku ne mund të bëjmë shumë gjëra. Si mund të, qa kriteresh, qa cilësish do të kesh të hysh ke kjo vllazëria? Dhe është kjo, ka lidhje kjo me masonerin? I think it's to make a bridge, with LA. Unë mendoj se është për që të bësh një urë me Los Angeles, Paris, Dubai, Singapore. Atë edhe është një urë shpirtërore, biznesi, dashurish nga Tirana në Los Angeles, në Dubai, do të si bëhet kjo? Pra, një shqiptar nga Tirana, apo nga Libofshës, apo nga Elbasani, apo nga Peshkopia, dhe një Amerikan në Los Angeles, apo një sheik në Dubai, si lidhen bashkë këta? Ta lidhë vetëm një frymë masone, një vllazëri e habitshme. Yeah, I mean, we grew up in Switzerland, unë jam rritur në Zvicër. In the same school. Ne rritemi në Zvicër dhe në të njëjtën shkollë, normalisht. Everybody know that, Dhe të gjithë e din këtë. We all know each other. Dhe ne të gjithë e njohim njëri tjetrin. Mos ke qenë në të njëjtën shkollë me Kim Jong-un? Jo, nuk besoj. Me diktatorin koreano-verior, sa I ka studuar në Zvicër. I was close. Ke qenë afër, kjo është klajm per. But I saw him in a nightclub. Por e kam parë në një klub nate. Jo, ku, një sekundë, të lutë, do të qëndrojmë të ku e ke parë? Kim Jong-un, ku? Kur dhe ku të luta, më shumë e rëndësishme për ne. In the club, the Mad in Lausanne. Në Lausanne, në një klub. Mad. Yeah. Like everybody go there. Kur e keni parë? When he was 17. Kur ishte 17 vjeç. Rrinte me femra apo rrinte me meshkuj? He was with woman, yeah. Ishte me femra, sigurisht. Okej, nuk plas lufta. Okej, kaq kisha. E di pse të pyeta, se po të rrinte me meshkuj, ka rrezik të plasi lufta të botërore nga Korea e Veriut. Po me që e ke parë me femra, domethënë është shumë normal edhe njerëzit duan femra, duan jetën. Kush do jetën, nuk do luftën. Okej, shpëtova, më ngrive gjakun. Përbaj morëm një lajm shumë të mirë. And sometimes, everybody can change. Gjithë mund të ndryshojnë ndonjëherë. Mos ta I thuaj këtë paktën në rast të këtij, se ky ka ndor bombë atomike. I know a lot of guys who marry with women, but in fact, they are like, have, some way, to guys, so... Një shumë njerëz janë të martuar me gra, po në të vërtet ka një ndjenjë për meshkuj. Pra, është relative, Zheji, është relative. Who knows, Se do dhe në çfarë moshe është ky rrezik nëse të Basseville. Kur fillon njëu që kupton që është vetëm për femra dhe jo dhe për femra dhe për meshkujt. I mean, I don't really know, but I remember, one thing when I was in Brazil. Por mbaj mend një gjë që kur kam qenë në Brazil. And some transsexual was telling me like. Dhe disa transseksual më thonin. I love people from rugby. Se doni njerëzit nga rugby? Rugby? Yeah, the rugby. It's like... No, I don't know. Yeah, the sport, the rugby. Rugby. And in fact, all the guys were like, going with the transsexual. Të gjithë meshkujt shkonin me transseksualët. Gjitha që luajnë rugby, domethënë,
Po sepse kjo rugby është ajo loja që bën me përleshje, kështu që kapen trup në trup. Because they were saying is a pak girl. fizik. Do fizik janë kështu. Yeah, they're girls. Prandaj kam tmerr, kur ta që bëjnë muskuj kështu, duan të përqafohen, bëjnë mundje të tmerr. You know. Dhe këta shkonin me transseksual, do të thënë shqiptare, apo di shqiptarët dinë të gjitha. Janë këto meshkujt që fryen dhe bëhen si femra, kupton, dhe që po. But they're still men, you know. Po janë gjithmonë, po. Fizikisht janë burra, por burra me jokes. You know, I'm free with that, you know. I mean, unë jam I lirë në atë që everybody can do what they want. Gjithçka mund të gjithë mund të bëjnë atë që duan. Nuk kemi një gjykat. I prefer women, you know. Me too. Edhe zoti Spahiu më duket se gruan e paraqen. Ka qenë destiny që herët, nuk është punë preferencë. Po mirë, po një njeri që do vetëm gruan, mos është pak gjysmak? Mos është për shembull se thuaç rrezikon të ngelet primitiv? Mos janë më kështu këta, më të shëtitur këta që ka provuar të gjitha. I don't know. Asun se di, prandaj të pyet atë, merr. Domethënë do vdesim pa e kuptuar. Të paktën ne që na pëlqejnë edhe femra. Unë besoj që Princi nuk është dakord me fjalën tmerr që thoni ju her pas here tmerr. Terrible. Si ta po thej? Se u dhe fjala terrible duhet të vjen nga shqipja. Ta që nuk kam asnjë problem. Nuk ka asnjë. I don't think so, and there is also. Unë nuk mendoj kështu, dhe gjithashtu tani është. All these problem of sexual harassment. Janë këto problemet me. As you know, me ngacmimet seksuale. So I think is about power, you know. Kështu që është më shumë për fuqi. Për pushtet. Unë besoj që me qeverinë, me këto 4 vite, Princi është okay sa I takon qasjes me këtë modele të reja, ngjyra, apo nuk ishte fjalën në tipare seksuale. Jo, ka ndryshim goxha të madh pas 2013 me herët. Ka. Kemi parada, kemi njerëzit të jetojnë më lirshëm, nuk ka. Do ka më shumë liri, po. Më shumë liri, besoj. The fact, you know, to grow up in the same school, on the Dhe same fakti area in për Switzerland, të rritur në të njëjtën shkollë në Zvicër, it's a great opportunity because është një mundësi shumë e mirë sepse you know all the new generation who become like right now. E gjithë gjenerata e re që tani janë bërë ministra, you know, all different, you know, stage, you know, all around the world. Apo që janë për skena të ndryshme rreth qark botës. Është shumë më e lehtë për t'i kontaktuar ata nëpërmjet telefonit. And to be in contact with them to make businesses. Dhe të jemi në kontakt me ta për të bërë biznese. Pra kjo është ajo vllazëria që ti the. Yeah, because like that, pra, gjithë njohje që ti ke, gjitha njerëz që ti je rritur me ta, ke kaluar, ke bërë jetë natë me ta, jetë dite, ke bërë biznese, gjitha njerëz I përgjigjen ftesës tënde, nëse ti ke atë që ti kërkon, një zonë të lirë, një free zone në Libofshë, që do të jetë Principata de Basseville. My idea of the Principatën, ideja ime e Principatës is the same than Monaco. Është e njëjtë me Monakon. To bring all these people, për të sjellë të gjithë këta njerëz, and to offer them the same that Monaco, dhe për t'i ofruar atyre të njëjtën që si Monaco. As I say, Monaco is only 2 kilometers. Dhe gjithmonë, siç e them, Monaco është vetëm 2 kilometra katror. Even with the marina is like 1.2 kilometers more. Dhe me portin është pak më shumë se 2 kilometra, por është shumë e vogël. And with this Principatën we have dhe me këtë Principat 200 kilometers was much more. Ne kemi 200 kilometra që është shumë më shumë. And we have more opportunities. Dhe kemi më shumë mundësi to develop, you know, për të zhvilluar a free zone, you know. Një zonë të lirë të vërtet. Këtu ka një problem. Ka një problem sepse keni pasur shumë kritika kur e keni deklaruar këtë gjë. Një nga këto kritike ka bërë dhe një gazetar që punon këtu, dhe është mik I emisionit tonë pas herë, Kastrot Miftare, thotë që juve kërcënoni integritetin territorial të Shqipërisë. Pra, si do t'jenë marrëdhëniet e kësaj Principate? Pra, se thuash, kjo tokë për 200 km shkatrore që nuk është pak, për një vend kaq të vogël sa Shqipëria. Gjithsesi, nuk është as shumë. Do t'jetë, do shndrohet në pronën tuaj apo do jetë në administrimin tuaj? It will be an agreement between like
as Monaco and France, Do exactly t'jetë the një same. marrëveshje njësoj si Monaco me Francën And with the parliament too, dhe me parlamentin exactly gjithashtu. the same. E njëjta gjë sigurisht. I call it, with frontier, without frontier. Unë e quaj me kufi dhe pa It's kufi. an opportunity for the Është një people mundësi to për come, njerëzit që të vinë, to invest, për të investuar, to have no taxes, of course, për të mos pasur taksa and sigurisht, to invest, in infrastructure of Albania dhe për të investuar në infrastrukturën e Shqipërisë dhe Ballkanit. Do ketë monedhën e vetë Principata? Apo do ketë për shembull euron apo lekun shqiptar? I ke parashikuar detajet? I think, yeah, of course, we talk, with different people, like Po in the New sigurisht York kemi stock folur me market. njerëz të ndryshëm në tregun e bursës në New York. If you still or keep, on the lek, Nëse ju vazhdoni akoma të qëndroni në lek, and is a problem that dhe është sigurisht një problem që ti e di, you need to bring currency in your ti country duhet të sjellësh monedha në to vendin resolve the tënd debts of your country. për të zhdukur borxhet që Për të keni. larë borxhet që Për të ka larë krijuar Shqipëria, borxhet. po. So you need to bring US dollar, Kështu që duhet të sillni dollarët, pounds, SHB-n, poundin to e grow, tjerë to grow, Zë Spahiu? për të rritur, the power of për your të country. rritur pushtetin e vendit tuaj dhe So fuqinë e tij. to have, a currency, Kështu që për të patur një it monedhë can be the pounds, që mund të jetë pound, euro, or US euro dollar. apo It's dollar an opportunity. amerikan, është një mundësi, It's an opportunity because that is sepse në also këtë mënyrë making është gjithashtu an opportunity duke for the bërë leg. një mundësi për lekun. Dakor, lutem, kërkoj ndjesë se jemi nga fundi e emisionit, pyetje sa përgjigje sa më të shkurtra. Tani, si do të jenë marrëdhëniet financiare të Principatës? Le të mendojmë që Principata do krijohet me shtetin shqiptar, me qeverinë shqiptare. Do ketë një kushtetut Principata? Do ketë një akt themelus? Mund të shpalli luftë It is in a document that I sent, to everybody. Është në dokumentin që unë ju dërgova të gjithëve. Po. And that's why it's really important, Dhe për këtë arsye është shumë e rëndësishme. Kjo Principata mund të shpalli luftë Shqipërisë në një ditë? Se mirë ju, po trashëgimtari juaj do jetë e trashëgueshme? No, of course not. Mund pranoj një bazë të huaj ushtarake? Të një shteti që Tirana zyrtare nuk e do? Jam pyetje kështu, duken si pyetje pa kuptim, por... You mean a military base, you mean? Se neve të fusim në gjirin tonë dhe ti derisa, se thonë për shumë, derisa jetoj Princit de Basseville, se kështu janë historitë e mbretërive, derisa jetoj Princit de Basseville, marrëdhëniet midis Tiranës dhe Principatës ishte shumë mira, mi po trashëgimtari i zotit de Basseville, që erdhi pastaj Princit në këtë Principat, kishte shpirtin të etur për pushtet dhe për toka dhe tha, do t'i shpall luftë shqiptarëve. Libofsha do t'i shpall luftë Shqipërisë. Do më ndodhin këto në mbretëri ka But I answer ndodhin. you right away. Si? You see, me sa shoh unë, Princi kujdeset vetëm për çështje ekonomike, problematikë ekonomike Po, se statusi nuk besoj që ka... Ta marrëm të mi qënë si hipotezë, statusi do ketë, marrëdhënia me... Se kjo është pengesa, pandaj kryeministri e përgjigje nuk e kuptoj. Statusi, Princi e tha që do merret vetë qeveria, do merret vetë parlamenti me një status veçantë që kjo Principat, Monaco nuk është kërcënim për Francën, edhe nuk besoj që ka ushtri. Do ketë ushtri, do ketë polici, do ketë... You have a base of United Nations with Red Ka Cross është një bazë e kombeve të bashkuara in Monaco. në Monaco, But United Nations and por Red kombet e Cross bashkuara dhe kryqi i kush don't make the war nuk e bëjnë to anyone. luftën They dhe helping askush. Dhe ata janë duke the ndihmuar war. You know? botën. So to have Kështu që United Nations base duke pasur një in the bazë Principality, I të think kombeve is të an bashkuara në opportunity. Principat është një mundësi. Kjo është ajo çfarë unë mendoj. Because it's creating a neutrality. Sepse krijon neutralitet, një mundësi neutraliteti edhe një herë. NGO
Një NGO, një organizat. NGO is also a kind of brotherhood. Që edhe një NGO është një vllazëri. Okej, jam i detyruar të jap një ndërkallë numër 6. Kalojmë ndërkallë numër 6 dhe kthehej përsëri në studio me Nje Basseville dhe Përparim Spahiu në finalen e emisionit. Otto Vite, një klon cirku i famshëm për mustaqet e jashtëzakonshme, një aventurier i dhënë pas femrave dhe pjesë, kishte dëgjuar se në Shqipëri prisnin princin turk Halim Medine që ta kurorzonin mbret. Ujte nga fotografit, jo shumë të qarta të kohës, gjeti se i ngjante disi princit turk dhe unë gjesh me armë uniform dhe bashkë me një kolegun e tij, zbriti në Durrës i maskuar si Edine. Ai pretendon dhe prestigjozja Time magazin pothuaj ka vërtetuar se pasi zbriti në Shqipëri për 5 ditë ishte mbret i vendit. Ai pretendon se kishte bërë mashtrime të ngjashme edhe në Etiopi. Ai e quajti veten mbreti Otto i parë i shqiptarëve. Dhe gjën e parë që bëri me shokun e tij, nisi festat dhe orgjit në haremin me 25 vajza të reja. U dha të gjithë feudalëve të mëdhenj që e pritën nga një vend në kabinetin e tij dhe u premtoi të gjithëve se do i bënte të pasur. Pas 5 ditësh, i friksuar se do të zbulohej, ai dha dorëheqjen, pasi kishte bërë rrushe kumbulla, pak para të shtetit, dhe pasi i shpalli luftë malit të zi, së bashku me mikun e tij, ai u largua nga vendi i fshehtas. Policia e Berlinit ku jetoi derisa vdiq në vitet 50, me këmbgulin e tij, i pati lejuar të mbante në pasaport mbi shkrimin mbret i shqiptarëve. Pour ma deuxième fois à Tirana, je travaille donc avec Grace Model. Je suis très content de travailler avec Grace Model, qui pour moi est une vision différente dans les Balkans. On travaillait au niveau international. On a essayé de travailler ensemble sur un développement de mannequins avec différentes personnalités au niveau de New York et Paris et de promotionner une nouvelle image. J'ai eu la chance avec Grace, qui représente l'agence, d'avoir une oreille attentive à ce que nous on voulait développer au niveau de Paris, Londres, New York, et de rencontrer des mannequins qui sont effectivement à la hauteur de ce qu'on pourrait avoir au niveau international, et donc de pouvoir faire des photos et de pouvoir effectivement faire venir ces mannequins à Paris pour pouvoir les promotionner dans les magazines et au niveau des shows couture et prêt-à-porter. Mais les clichés où elle pose nue pour un magazine français en 1996 n'ont pas plaidé en sa faveur. C'est peut-être parce que je viens d'Europe et c'est pas aussi grave de montrer son corps en Europe. Vous savez, enfin, de manière élégante. Récemment, d'autres rumeurs ont fait surface. Melania Trump serait une espionne russe. Une thèse que l'homme qui a photographié Melania nue ne semble pas contredire. Quand je fais des photos et que je vois les planches contact et que je regarde les planches contact, etc., que je commence à m'apercevoir de qui est la personne, de qui est la fille. Sa façon de parler, sa façon de s'exprimer n'est pas la façon d'une personne qui venait de l'Est. Tous les journalistes américains le disent. La manière dont elle répond n'est pas une manière normale. C'est comme si, je sais pas, comme si elle était quelqu'un de déjà préparé. On lui a enseigné quelque chose. Donc j'avais connaissance déjà donc, des services secrets des pays de l'Est, etc. Rikthehemi përsëri në 360 gradë me Princin Nje Basseville dhe me deputetin Përparim Spahiu. Viti i ri nuk na ka lodhur as pak, është një kënaqësi e madhe. Në fakt, gjatë këtij pushimi po shkruaja një, se thosh, një ese të shkurtër që më lidhi në moment. Kjo që thot Princi, ose që thot miku jon tani më Nje Basseville, është një prallë që do bëhet realitet,
apo realiteti shqiptar ka nevojë të mjekohet, kujdes, të mjekohet nga një prallë. Ko tregon që situatën e kemi me të vërtet dramatike dhe përshkrimi, të paktën pjesën e përshkrimit që Aleja sapo bëri, e ka shumë të saktë. Tani, nuk e di a do na shëroj dot këtë gjë, por që jemi pacient, hajde se zhviteri e lëmë si refleksion se doli i zymt, zëri Spahiu. Atëre, vetëm në mënyrë intensive 2-3 mundësit që ky projekt, nuk po them prallë, ky projekt të bëhet realitet. Personalisht e shoh pak të vështirë, sepse ne si shqiptari i kaluam këto momente që nga 91-shi, edhe mbaj mend çekun e bardh, mbaj mend situatën që mjaft që të rrezonim diktaturën edhe çdo gjë zgjidhej. Kështu që mendoj që Princi do ketë vështirësi që populli ta perceptojë që kjo, sepse në dukje thuhet që do krijohet një principat dhe krijohet një mirëqenie e menjëhershme që vjen shumë shpejt. E them që duhet jemi pak të kujdesshëm me shqiptarët, pasi disa lider për disa herësh ja kanë ofruar dhe ja kanë thënë shqiptarëve që kjo mirëqenia vjen edhe nganjëherë edhe pa punuar, mjaft që bën një principat ku s'ka taksa, vinë kompanitë e mëdha edhe kështu që mos na në projektin. Jam dakord, do të ky është një apel për mos e parë në mënyrë mendele. Ja, unë apel që ka problem. Shqiptarët ndonjëherë ka një shprehje, nuk e di në cila pjesë e Shqipërisë e përdor, rrahin ujë në havan. Havani është ajo që duke rrahur qumshin bën gjalp. Bën gjalp, bën bylmetin. Tani, po hodhe ujë aty, po e rrafe atë, ajo nuk prodhon kur gjalp. Tani problemi është që ne ç'a ndodh? Ne i vëmë shqiptarët punojnë duke rrahur ujë në havan. Pra duke rrahur ujë dhe duke pritur që prodhojnë gjalp. Kurse skema që thot, një nga skemat, është kjo, që ti vërtet do punosh shumë, por dhe do fitosh shumë. Jo të punosh shumë dhe ti ki puna për numër. Pra, do më thënë, ti e di shumë mirë, që ka shqiptarë që për të njëjtën punë paguhen në Shqipëri 10 fish, 20 fish më pak se në Francë apo se në Amerikë. Prandaj po ikin dita ditës edhe po paksohemi. Normal, pse? Janë të kualifikuar për të marrë 10 fishin dhe ikin. Sepse ndodh ajo pra që thamë që... Pra, që do thotë, ndoshta politika ekonomike, të sillin paratë e botës këtu. Unë e kuptoj, shumë inteligjente. Atë mesazh doja t'japja unë që ta lexojmë me pozitivitet propozimin. Vetëm ka edhe një problematik tjetër, them që shqiptarët njihen si e njohin veten si princa të gjithë. Kështu që them mos na pandet thira ty si mos ta shkoj si epidemi edhe si po thuaj se princ të thira. Do kërkojmë edhe dibrën Principat, edhe pse ka trashëgimi, ka qenë, më herët, ka qenë edhe si krahin, madje mund të ketë qenë edhe më e zhvilluar se sa ditët e sotme, po ka trashëgimtar më si Golemi? Që ta rivendikoj Principatën e Dibrës? Ky është problemi. Tani këto shkëputjet her pas hershme historike. Jo, ti e the, ka qenë Principat Dibra. Ka pas një princ të famshëm, që ka qenë Mojsi Golemi. Që ka qenë krau i djathtë i Gjesh Kastrioti Skënderbeu. Dakor. Ka një trashëgimtar. Sot, pse jo më le tjeta edhe si figurë simbolik, ore qatë ki që ka, ore qatë, budallë janë belgët që kanë mbretresh, holandezët që kanë mbretri, Suedia që kanë mbretri, vetë Anglia që kanë mbretresh, ore Japonia gjigante që ka perandor. Prandaj pyeta se si do shkojmë te kjo fazë që... Ka përqë këta në vëndet më të lurëzuar të botës, kanë monark, si njëri i qetë, i thjesht pozitiv. Charles d'Anjou. Nëse kërkohet nga kryeministri. Si Karl janë Zhus. Edhe nuk e dim a ka prejardhje princi që të kishte edhe ai zonën e vet. Pra krijon një konflikt interesi që është them që është e vështirë që të rikthehemi në këto situata. E kuptova. Kështu që dakor. Edhe një herë them që çdo model, çdo propozim, përveç kësaj që po përjetojmë, edhe tash edhe unë dua ta shoh 2019 me optimizëm për Shqipërinë. Them që është i mirë pritur edhe hajde ta diskutojmë dhe të shohim që të bëjmë më të mirën. But you agree with me? Por ti je dakord me mua? And you cannot say no. Dhe nuk mund të thuash jo? That the most beautiful democracy. Se demokracia më e bukur. Sepse ata adhurojnë që ta përdorin fjalën demokraci. And the symbol of democracy. Dhe simboli i demokracisë. It's UK monarchy. Është monarkia Britanike.
No, I cannot say no. Nuk mund të thuash jo. As bët fjalë që nuk thotë, edhe i ke kapur pikën më të dobët që ka zoti Spahiu, që është pasioni për anglosaksonët. Është model i pëlqyer. Tani, më vinë shumë mesazhe gjatë emisionit. Tani kemi hyrë, të lutem Michela, kemi hyrë në pjesën, po themi më, si thua, më personale, e minutat e fundit. Do na hapi një lloj koncesioni, si thua, konfidencialiteti zotit de Basseville, Princi, ose Ale, e ka dhënë të gjitha mundësi ta thrasim si duam. Kam një mesazh që më thotë, ju lutem, si shikon figurën femërore? Pra, si shikon Jarl Ale de Basseville, femrën? Çfarë është femra për ju? Woman in my tradition, has no difference with men. Femra në traditën time nuk ka asnjë ndryshim nga mashkulli. No matter what. Pavarësisht gjithçkaje. Po ti nuk do mashkullin, do femrën. No, I mean. Okay. Sexually, I mean. Kujdes. Nëse s'ka dallim, atë ngatrohen gjërat. Okay. Jo, seruam. I'm not talking about sex, I'm talking about, as human being. As human being. As human being. But for me, I mean, what is tradition Viking? Çfarë është traditë vikinge? What is really funny is like dhe çfarë është shumë për të qeshur se femrat have more power than men. Kanë më shumë fuqi se meshkujt. Qa koincidence e mendoj njësoj. They were killing, they could kill the men. Ato mund të vrisnin meshkujt. Mund ta vrasin mashkullin, po. Just because they have, just because the guy was doing something bad. Vetëm sepse një djalë mund të bënte diçka të keqe. Çfarë është një gjë e keqe që mund të bëjë një djalë për një femër? Si mbas jush? Right now, today? Pra këtë që po thua, pra që një femër mund të vrasë një djalë, një mashkull, për një gjë të keqe që ai mund të bëjë. Çfarë është gjë e keqe për një femër? Kush është rasti? Ose për çfarë rasti mund të thuat? The bad or the good? The bad. At this time, the trafia, për trafi, një femër vret për trafi. The equality in the Viking tradition is equality. Në traditën vikinge është e njëjtë. It could be a jarl woman and a jarl man. Mund të jetë një jarl femër dhe një jarl mashkull, që do thot princ. That's why you princesh. The great grandmother of Charles l'Anjou was Eleanor of Aquitaine. Ju keni stërtezen e Karlit të Anjouve. Who started the biggest war ever që filloi luftën më të madhe, luftën e 100 viteve. There is no difference as UK constitution. Nuk ka asnjë ndryshim siç është kushtetuta britanike. Që dhe femra dhe mashkulli mund të jenë mbret. But I think... Në planin më personal, në planin më intim, po. Personally, I think men... Personalisht, unë mendoj se meshkujt... Need to protect the woman. Duhet që t'i mbrojnë femrat. This is my way to think. Po ti ke... Kjo është mënyra ime për të menduar. Gratë tuat shumëta se ti ke pasur dhe një princesh tolet. Ti ke martuar shumë herë. Si shpjegohet që je martuar shumë herë? Se thuash të kanë ikur, apo i ke lënë? It's complicated. Është e komplikuar. Sa më thjesht? First I got married when I was 9.5 years old. Së pari jam martuar kur kam qenë 9 vjeç e gjysmë. With a girl of 7.5 years old. Me një vajzë që ishte 7 vjeç e gjysmë. Okej, kështu jemi martuar gjithë shumë herë. So I didn't really decide to get married. Nuk po flasim për këto, po flasim për ato të konsumuarat, jo ato... No, I consume after, but I... Consume these things. I canceled, the wedding, after with the Vatican. Unë anullova më pas dasmë nëpërmjet Vatikanit. But it doesn't mean that I didn't respect her. Por kjo nuk do të thotë që unë nuk e respektova atë. It's really complicated, është shumë e komplikuar. Fal, mund të japësh një përgjigje konkrete, mos u fshi mbas fjalës së komplikuar. I ke lënë ti këto 3 gratë apo të kanë lënë ato ty? Apo diku në mes?
Very complicated, very complicated, shumë e ndërlikuar, nuk është përgjigje. Fjala lën, mbase nuk I don't live woman. Ti nuk I lë gratë. It's just, I live my life. Unë nuk I lë femrat, unë thjesht jetoj jetën time. And I'm not in my house. I don't live in my house a lot. Dhe nuk jetoj shumë në shtëpinë time. So, imagine, I'm kind of guy Kështu që unë jam ai lloj djali, who passing in his house maybe twice a month. Që mund të qëndroj në shtëpinë e tij vetëm 2 herë në muaj. So to live with me is kind of impossible. Kështu që të jetosh me mua është gati e pamundur. Atëherë do të thënë, ti ja pra ja shikoj sekondë. Atëherë ja të kapa kontradiktin e parë dhe të vetme ke femrat. Dhe dia që këtu do të kapja. Pra ti the që një mashkull duhet të mbroj femrat, por ti nuk I ka arritur do të mbrosh femrat e tua dhe kjo eksperiencë jotja personale, pra ky dështim joti në këtë plan ma pranot ta them, të ka shndruar ty tani në një përhapës të kësaj gjëje, mbroni femrat tuaja. Dhe ti duke ne 2 ditë në muaj në shtëpi dhe duke lënë femrën 28 ditë vetëm, normal, që ajo nuk do jetoj dot më me ty. No, I never did something bad to them. Asnjëherë si kam bërë asnjë gjë të keqe atyre. Po çfarë ja ke bërë fakt? I think Po e ke praktisur realisht. No, I didn't leave them. It's Po ka ikur vetë ajo, normal, e kuptova. Ja ke krijuar kushte që ti ke vetë. I grew up with a mission. E ka kuar një mision. Okay. And it's really difficult for me to accomplish my mission. Dhe është shumë e vështirë për mua që ta realizoj misionin tim. Tu jam shumë dakord me ty, do të thënë, gjithë njerëzit që kanë mision të mëdha kanë marrëdhënie të vështira me gratë. Dhe mos u mërzit zoti Spahiu se edhe në opozit, po dhe kryeministri aktual ka patur me shumë vështirësi marrëdhënie mira me femrat. Më në fund të stabilizuar. Sepse ai ka qenë në kërkim të misionit. Femra shndrohet ke mashkulli në një mision në vetvete. Dhe të krijon një konflikt të papar, në qoftë se ti do bësh ose do të ndërmarrësh një mision I cili kalon përmes egoizmit familjar, të ndalon. Ajo të këshillon vetëm se si të kthehesh ke familja, ke prona, ke toka, ke gjërat e prekshme. Kurse ke gjërat principore. Duke se ka ndihmuar, duke sigur s'ka ndodhur ajo që të kthehet. Ta ndihmoj edhe ky aspekt. Jo, e ka ndihmuar sepse domethënë është kryeminist sot apo? There is a funny story about There is a funny story about the President François Mitterrand. Është një histori qesharake për presidentin François. Ose me humor, okay, po. Who was a friend with my grandfather. And që ishte mik me gjyshin tim. His wife say dhe gruaja e tij tha një ditë, unë dua fëmijë. And he say, okay, but I don't want to hear about it. Por unë nuk do të dëgjoj për të. Për ta. Okej. Një batutë e fundit të Spahiu sa mbyllim, jemi në mbyllje. Një person që është një herë I dashuruar edhe jeton prej 20 e ca vitesh, I martuar me të njëjtën, edhe vazhdon me dashuri që ta jetojë jetën. Çdo mëngjes zgjohet një dashuri të re. Them që ka nevojë që të marrë edhe mendime të reja, edhe se takon sentimentit marrëdhënies me femrat, edhe unë e falenderoj Princin. Edhe unë falenderoj ty, zoti Përparim Spahiu, për këtë, dohënë, prishje të agendës festive, megjithatë, pse të mos e ndajmë këtë pozitivitet dhe me ata që na ndjekin. Faleminderit zoti Spahiu. Faleminderit zoti Princ. What I can say, I mean, I thank you so much, Unë të falenderoj jashtëmase. All this, what you did, për të gjithë këtë çfarë ke bërë për mua. Thank you. Dhe faleminderit. To meet you, today, it was like a pleasure. Dhe ishte gjithashtu kënaqësi. It's always a pleasure to see you. Jarl Ale de Basseville. Yes, dear Artur. Nuk ke... Oh, thank you. What? Can you repeat once more? Sir Artur. Sir Artur, okay. Sir Artur. Sir Artur, okay. Ti gëllo ka bukur. Në fakt, faleminderit. E vetmja mënyrë për të më falenderuar mua, që s'kam bërë asgjë përveç edhe unë detyrën time, është që ti të ndjekësh your duty, pra këtë misionin tënd. Ne të mbështesim shpirtërisht. Pastaj dokumentet e natyrës, po themi, për pavarësinë jemi shumë xheloz,
do gjejmë një modus që ti, ose të mos të shqiptarët e tu, mos të kërcënojnë Shqipërinë se me zi e kemi ngritur pas, po themi, paktën 5 shekujsh. 500 vjetë luft kanë bërë shqiptarët për të patur këtë byrek të vogël që quhet Shqipëri. Ka që shumë tepësi e madhe. Tani tepësia përdoret vetëm për politikën e madhe, po. I don't have, words to say thank you, I don't have words, to say thank you is like so great. Nuk që jas fjalët për t'ju thënë faleminderit, është e mrekullueshme çfarë thatë. Okej, zoti Princ. Atëherë, ky emision përfundon këtu. Ishim me deputetin Përparim Spahiu dhe me Princin de Basseville. Tani, unë kam zakon tani më të imponuar nga stafi krijuesi i këtij emisioni, që në fund bëj vetëm një jo morali fabulës, po themi një se shumë të shkurtër. Pra, dilema e shqiptarëve është kjo. Ka nevojë për një prallë, ka nevojë për një energji pozitive, ka nevojë për një projekt që të shërojnë realitetin e tyre. Pra, realiteti ka nevojë për një prallë që të shërohet, dhe shpeshherë, realiteti duket si ëndra më e keqe. Pra, për të dalë nga ëndra më e keqe, kemi nevojë të ndërojmë me një energji pozitive. Dhe ku kishte gjë më të bukur, mendoj unë, që në këtë fillim viti, ne në 360 gradë, kishim një princ që transmeton energji pozitive. Një princ që është i lirë, një princ që do femrat, një princ që ka shumë eksperiencë, që bën jetnate, që ka doktrinë ekonomike, që ka lidhje, dhe që është, pse jo, edhe fizikisht i pashëm. Dhe është dhe viking, kujdes. Ne me vikingët kemi lidhje shumë të vjetra, po ky është një emision tjetër. Shihemi radhën tjetër për të folur edhe për vikingët dhe për lidhjet e shqiptarëve me vikingët. Sigla dhe faleminderit.